Drejtori i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Ehad Miftare, ka thënë se këto konstatime të prokurorisë speciale i hapin rrugë prokurorit të shtetit për të hetuar edhe tenderat publik të fituar për kompanive që pretendojnë se janë të Radojcic. Pashtu sipas tij, për këtë rast mund të gjykohen vetëm 3 nga 45 të akuzuarit, ajse po mbahen në paraburgim. Nga këta akuza për sulmin në banjë mund të dalin dhe hetime të reja për tender në Kosovë. Sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi, çdo përkrahje institucionale ofruar nga buxheti i Kosovës për qytetarët e pjesës së Veriut ka përfunduar në duart e të panderurit Milan Radojcic. Duhet na këta akuzën për rast në banjë ka ngritur të mërkurën. E drejtori i IKD-s, Ehad Miftare, ka thënë se këto konstatime të prokurorisë speciale i hapin rrugë prokurorit të shtetit për të hetuar dhe tender publik të fituar prej kompanive që pretendojnë se janë të Radojcic. Sipas akt akuzës, Radojcic me kompaninë e emër të Radule Stevicit mori kontrata publike në vlerën prej 23 milion eurosh nga institucionet e Kosovës në periudhën 2017 dhe 2023. Përderisa në akt akuzë përmendet vetëm Leposavi, Zubin Potok, Zvecani dhe Mitrovica e Veriut, si komunat e lidhura me këtë tender, njëra prej kompanive që prokuroria pretendon se është e Radojcic ka marrë kontrata edhe në komunën e Gracanicës, gjë që shihet në regjistrim prokurimi hapur.